E motra dhe ajo do të ishin veprimtaret dhe mësueset e para në shkollën e vashave hapur më 23 tetor të vitit 1891 në Korçë dhe vite më pas do bëheshin drejtueset e saj. E cilësuar si mësuese, atdhetare dhe nismëtare organizimit shqiptar për femra në vitet 1990-1920, sot shënohen plot 150 vite pa veprimtaren Sevasti Qiriazi Dako. Në nder të figurës që luajti rol të rëndësishëm në emancipimin e gruas shqiptare në vitet 1920, Akademia e Shkencave organizoi një aktivitet për kujtimor. Sevasti Qiriazi u bë para protagoniste femër. E dyta ishte parashivia, jo rasisht, e betejave politike, sociale, kulturore, diplomatike të vizje shkontare të viteve 1990-1920. I madhe i qmur ishte roli që Sevastia luajti si drejtues e partijës shkontare shqiptare në shtetet e bashkuara nga procesa të SHBA-së në mbrojtje të pavarësisë e integritetit teritorial të shtetit shqiptar. Teksa e vlerësoi figurën e saj për kontributin dhe frymën e re që solli në kohë të vështira, për arsimimin e shoqërisë dhe gruas shqiptare. Gjuhëtarja dhe studiuesja Teuta Toska vlerësoi Qiriazin si një zë të veçantë për tekstet që ajo lëvroi dhe shkroi. Sevasti Qiriazi Dako dhe Parashivi Qiriazi janë më shumë njohur për shqiptarët, falë dhe një imazhi publik të krijuar me kujdes nga historiografia komuniste vetëm pas vdekjes së tyre. Dhe sa i parë ajo ja kushton të vllajt, Gjerasim Qiriazi, fundësuesit saj, e shkruan: për kujtim të këndirë një vëlla Gjerasim Qiriazi, cili më mësoj për të parë njërë të këndojnë dhe të shkruaj në gjuhën antare dhe cili rënjohë si në zemën time dhe tyrën e madhe që të punoj pare shkullë, të këndrituaj të komitim. Të para gruan që përkosh të dorë të bine shkullë në shqipë. Dhe pra vetë në Sevastis që gjendet sot për publikun në shqipëj që një sot si jeta i një shkullë në një Sevastis. Lindur më 24 shkur të vitit 1871, dhe ndër nga jeta në vitin 1949 në Tiranë, Sevasti Qiriazi bashkë me motrën e saj parashivi, me kontributin që dha në vitet e jetës së tyre, luajton një rol kyç në udhëtimin e arsimit shqip, emri të cilave përkujtohet ende sot.